Sot ishte një ditë bukur vere e nxehtë mjaftueshëm për të shku te Drini i Bardh e për të hedhë një herë nga ura fshehtë. Je të tekur ma Drinin e Bardh, bëj fjallë për Drinin e Zi, qindra herë thash, Lorek. Drini i Zi në stru. Po mirë dhe thash, Dri është ai, ai Bardh, ai Zi, të dy të bashkohen edhe Dri bëhen. Na tjetër se po. Ne ta ndjekim materialin që e ka përgatitur Valon Sallaj dhe ta shohim se si është zhytur, si ka kërcyer nga ura Valoni. Edhe se si është të bëhet freski në Drinin e Zi afër strugës. E pranove më në fund. E pranove. Dashur shikues, ndodhem në Strug, rreth Drinit të Zi, lumi Drini i Zi, këtu ku është rrjedha kryesore e Drinit, ku sapo del nga liçeni është Taze. Dhe është vendi ku frekuentohet shumë për t'ular, është një ndër lumenjt më të frekuentuar për t'ular këtu në Maqedoninë e Veriut. Siç e shikoni, ka gjithë ato njerëz që hidhen nga ura, hidhen nga këtu bordurat e shëtitores. Kemi ardhur që të pyesim dikën nga këto se si është lajsh në Drina, ka më mirë se sa të lajsh në Drinin e Zi. Gjithashtu na ka pritur edhe një shokion, Diari, i cili do të flasë vetëm pas pak për kamerën e televizion 21. Gjithashtu do provojë edhe unë të hidhem në Drinin e Zi. Tani do shohim ku do ma mbaj, nga ura lart apo nga poshtë. Shkojmë. Atëherë siç e përmenda pak më herët, do na mikpresi Diari, ku e kemi Diar Selimin, ai i cili do na udhëheqë këtu për t'u hedhur në Drinin e Zi. Djarë si e? Specialisti. Atër, përshëndetje dhe mirë se erdhët, Valon. Më vjen mirë që ju kam sot këtu. Djarë, sa kohë ka që lajsh në Drinin e Zi? Po le të themi gjithë jetën tim. Kam bërë ndonjëherë problem prindërit se janë këtu gjithmonë të asaj rrugës, mos u hidhin në Drin, se është problem. Përderisa ishim të vegjël, niseshim për plazh, edhe përfundonim në Drin pastaj. Nuk e merr të vesh njerëj. Do të bëjmë problem tani që do të shohin kamera që do hidhin. Ja, shpresoj që jo, shpresoj që jo. Okej. Atër, a ka dikun tjetër për t'ular më mirë se Andrin në Zi? Për një struganët, jo. Dhe më thanë se është turp t'ishtë për strugët dhe më slajsh në rritë. Liqeni në valon turistve. Ok, atër, unë s'jam edhur asë njerë në Drinin e Zi, do më japë është kur ajo që t'hidhem. Mendojnë që do mund t'hidhem nga ura lartë ose nga këtu poshtë? E nisim nga poshtë, okay. Dhe pas të shkëm lartë. Atër, leta bëjmë provën, do hidhemi, do kemi xhirime nga hedhura dhe do themi pastaj përshtypjet e fundit. Pas hedhjes ndoshta do marrit me ndonjë tjetër nëse pranon të flasim. Le të shkojmë atë. Shumë poshtë. Poshtë bëna. Stalë dia. Nu është asë është që bukur për kamerën që në kërish, por challenge nëmër një pra sfida e parë, përfundojmë sukses. Jemi gati tani të shohim dyshi se dhe jetë. Edhe pësëm si adia rendin, u hodha, nuk e dhja që do marja që shpejt Drinin e Zi. Edhe i hum bashkallët e para dhe është dilja tek të dyta. Tani me mendjen e kokë, tjetra. Later.
Kaldoj shpinën, ta shof pak. Ta shof pak shpinën. Ja dolëm, a? Me sukses. Edhe raundi numër 2 u kry me sukses, unë baroj me sukses. Kisha shumë frikë të hidhesha se për hidhës vërtetë s'kam fobi nga lartësitë. Po jam një idiot i guximshëm. Le që suhova 3 orë, pas 5 orësh arrita të hidhem. Edhe atë provova saltro dhe se di pse ngeca, ashtu nuk kërceva si duhet. Tash me shpinë po ishte super pamje për kamerë. Tash bëjë nxjemje, po ti si tip i fortë që je. Më tha hidhun këmbë, thash po hodha njerëz, vim më për së dyti, thash ta provoj tamam. Atër, sfida mbaroi me sukses. E shijuam Drinin. Në një fjalë tjetër për na thënë Drinin ose për t'i ftuar gjithë ata qytetarë të cilët e shohin Drinin. Po parë deri tash në struk, bëni mirë të vini. Deri në fund gusti se pastaj bëhet thot këtu. Dhe një informacion, Drini ishte super i ngrohtë. Lum të ngrohtë kështu si ky, s'e di a gjeni dikun. Nuk e di. Temperatura ka qenë optimale. Atëherë, mirëmbetje.